Unë arrita t'ia shkëpusja numrin e tij të telefonit një miku tim dhe zëri i tij në telefon nuk më tingëlloi dhe aq mikprites. Por e mora rrezikun në sy e guxova të trokas në studion e tij. Në katin e 6 të një pallati që ka një jetë që ekziston, kishte dy dyer. Dhe unë konfuze e paksa e emocionuar, nuk dija ku të trokisja. Por ishte një telepati që më bëri ta gjeja pa u munduar shumë, derën e një studioje paksa të çuditshme, të çrregullt, me piktura të vëna sa ndej këtej, pa një rregull të madh. Ata që dëgjojnë këto fjalë po tentojnë të gjejnë kush është i përzgjedhur i kësaj radhe. Është me të vërtetë i përzgjedhur, por jo vetëm nga ne. Gazmend Leka, një piktor që edhe pse ka të preferuarën e tij ngjyrën e errët, përsëri përcjell shumë dritë. Syri, një element mistik, sa pas syr, aq edhe i mistershëm e ngatrueshëm, është bërë gjua e këtij piktori. Gazmend Leka është i madh, jo vetëm në fizik, por edhe në përshtypjen që të lekur e takon. Pavarësisht zërit jo dhe aq mikprites në telefon, atmosfera u ngroh shpejt, kur me thjeshtësi na ofroi nga një gotë raki të mirë rushi. Atëherë, ta fillojmë si që fillohen shumica e intervistave me pytjen standarte, edhe pse mua nuk më pëlqen fillimet. Lidhja juaj, hapat e para me pikturën, diçka, ca ullësi që besoj shumë pak veta i din. Që si di asë njëri bilës, e shumë pak veta. Atëherë, kam vizetuar që uram që në fëmijë vogël. Nuk është se kam pasur idenë që të bëhesha piktor, po kam vizatuar si të gjithë fëmijët e tjerë. E vetëm e gjë që më karakterizonte ka qenë lloj rezistence, që vizatoja për ditë, pa, si me thënë, atë nëzitjen e prindeve për vizatuar, atë që bëjnë sot prindit që janë, ka një loj kulture për të marrë me fëmijët e tyre, sepse dhjetë që prindit tanë rrinë nga mjesit dhe në darkë në punë në ato kohëra, ka qenë shumë dashë, shumë mirë. Dhe vetëm e gjë që ato kanë pasur ka qenë dashuria e madhe dhe fjala e mirë për ta thënë që shumë bukur e bërë këtë gjë. Do në këtë mënyrë kam filluar vizatimin, kam bërë dhe bile si kam ruajtur, gjithë ato vizatimet e feministë kam ruajtur, shpesher i hapë dhe kam një nostalgji se shof gjithë aventurën time. Do në si ka filluar nga prehistoria ime deri në historinë time. Pastaj ndodhi rastisht që në një dasmë që u bë në familjen time këtu në Tiranë, një personazh i cili për mua është bërë shumë i rëndësishëm dhe unë asnjëherë nuk e kam përmendur emrin, ndoshta kam rastin ta përmend në intervistën tuaj. Është quhet Ilka Vinjau, që është nga Kosha, që është një personazh me një shpirt jashtëzakonisht të pasur artistik, që di të bie kitarës, të këndojë ato këngë të bukura korçare. Rastisht pa vizatimet e mija dhe tha ti Meti që pëse nuk e qënë djarë në lice. Ndërkohë më kështë e filluar vitin e parë të gjimnazin, që mërë stafa. Edhe në u dukë si një person që hapi një derë edhe në u futën brënda. Do më në gjithmonë ndodhë një rilë që të ketë një ëngjë në bëjtës, qofte dhe pa dashje. Edhe që të bëjtë personajji filestar më i rëndësishëm i jetës ti. Edhe në këtë mënyrë neve filluam. Pastaj filloi gjithë aventura, që babai shkoi të rregoj vizatimet e mia tek në Ministrinë e Kulturës, atje ishte Krista Hrama, Kujtim Buza, Thoma Deliana ishte ministër, kupton? Dhe ndërkohë shkolla kishte filluar, kishte një muaj që kishte filluar, bëra një konkurs special. E kupton? Dhe e fitova, si më thënë, edhe hyra në licen artistik. Dhe në momentin që hyn në licen artistik, gati-gati rruga është e përsaktuar. Bëjës kujtojnë një detaj që ditën që kam hikur nga gjimnazë një mërstafa, po bëja orën e letërsis me Rozeta Uqin, me qërgjën e Alfred Uqin. Kujtojnë një kërkova leve e thashtë dëshkojtë të konkurojnë në licion artistik, edhe kështë ndodhë. Dhe që atëre pëstaj nuk janë darë këse punë.
Dhe më thënë, paka shumë rruga pas liceut ishte e përcaktuar si gjithë të tjiret, apo rruga jote ishte me veçantë? Ja, njësoj. Mbritëm tek periudha akademisë, atëherë, nga liceu tek Akademia e Arteve. Në çfarë grupi piktorësh e keni klasifikuar veten atko? Tek rebelët apo tek të bindurit e kohës? Unë kam bërë dy shkolla. Shkolla parë ka qenë liceu dhe akademia, ku kam pas profesorët e mi, të cilët më kanë ushqyer me shumë dashuri dhe më kanë dhënë atë gjë që kanë ditur të më japin. Mbaj mend që në lice për profesor të parë kam pasur Hasan Çaparin dhe Ferizelën. Pastaj nga akademia erdhën disa pedagogë të ri, siç ishte Skënder Lako, Eleni Laperi, Hamdi Kaci, Alio Seku, të cilët përcollën edhe frymën e re që kishte filluar. Që bën një lloj, ishin si një lloj llaçi për të na lidhur neve me atë që ndodhte në botë në ato vite, në shekullin 20, si më thënë. Pastaj në Akademinë e Arteve kam pasur pedagog Pandi Melën dhe Vlash Priftin dhe Mirtesa Fishekatin, që ishin shumë të rëndësishëm për mua. Por kishte edhe akademinë e dytë që thash, që ishte një grup shokësh të mi, të cilët që në momentin kur unë fillova liceun, neve u lidhëm shumë ngushtë, ku midis tyre kishte piktor, kishte fizikant, matematicien, inxhinier. Ishin intelektual të dorës parë, si më thënë. Me të cilët neve ndërtuam gjithë strukturën shpirtërore tonën. Dhe në ato periudhë u çfaqi një personazh shumë i rëndësishëm, që unë sot e konsideroj si atin tim shpirtëror, Petro Zhein, që në përgjithësi shqiptarët e njohin si një përkthyes të Don Kishotit, Papa Jeshil, etj., Zoti President, etj. Por që ishte, dhe do tjetë një nga monumentet e gjallë të kombit tonë. Që kote e fundit ka bërë dhe atë librin Shqipe dhe Sanskritishtja. Kështu që unë mendoj që kam pasu një aventurë shumë të gjatë intelektuale për të gjetur vetë vetën, për ta kodifikuar vetë vetën, për të shkuar dohë në esensë. Dhe gjithi dhe ime, kur e këthej kohën mrapa më duke të amonë si një udhëtim argonautësh, dhe dhe në që shkojmë atë anien e tyre Argosin për të kapur atë bashkën e artë, për të identifikuar mbretërinë me arin, se me thënë, me të vërtetën e madhe. Unë nuk di se sa e kam arritur, se sa i denj jam, dhe më që kam bërë atë gjë. E këtën, por këto dhe personaje që unë të përmënda nuk mund t'i haroj do të rjetën. Sepse më kanë formuluar komplet gjithë shpirtin tim, më kanë kodifikuar gjithë jetën time. E këtën, dhe kjo është si një, më duke sikur gjithaj e shëqëri që unë kam pasur me këta njerës që unë të përmënda, se unë kanë dhe një paradhënje dhe unë sot për i kthej. E këto në komplet gjithë atë shpenzimin shpirtërore që ata bënë për mua. Mos ka qenë kjo ndoshta edhe një përplasje në përfushat të tjera të jetës për të arritur tek piktura? Më thënë, kjo strukturë shpirtërore ka kaluar edhe në shtresat të tjera që ndoshta s'kan lidhje me pikturën apo me artin në vetvete. Sigurisht, sepse mund ta thash që gjithë miqësia ime ka qenë një miqësi shumë komplekse, ka qenë një miqësi me shumë ngjyra, domethënë ka qenë domethënë rrethin tim të ngushtë shoqëror, bënim pjesë të thash në fillim matematikan, fizikant të dorës së parë. Dhe unë nuk them se neve kemi qenë disident, e kupton? Domethënë çdo gjë që ne bisedonin në atë periudhë ishte një biset për disidentësh dhe disident shumë të egrë, por nuk kështë neve që faqishim, sepse ishim dhe dvejim, unë isha student në atë periode, a ishte një periode shumë e egrë, dy herë do mund të kemë djerë do mund të goditin e madhe të asaj periode, kur unë kam qenë në diplom në liceon artistikë dhe në diplom në Akademinë e Arteve, ku jam, si me thënë, kritikuar për lakra, mikrobërgjeze, etc. Këta e njëra të cilat kalonja, periode të sot është interesante sepse ka shpejt ne filluam t'i harrojmë, duken si shumë qesharake. Duken larg sepse jeta vazhdon,
E kupton? Dhe ajo gjë të cilën unë kam mbjellur në fshehtësi, arrita që sot ta hapja. Domthon, jam i lumtur që arrita këtë ditë, që unë të shprehesha tjetrit me të gjithë maksimumin tim. Se ky është maksimumi im. Unë nuk di të bëj as më shumë dhe as më pak se kaq. Do të nuk dua të gënjej. Kjo është vërteta ime. Gjithë kjo rrugë artistike që unë ka bër, e kupton, në të gjithë periudhën time, e kupton, kjo është, asnjë më shumë, asnjë më pak. Kjo do të thotë që ne nuk do ta shohim Gazmend Lekën më mirë. Nuk ka më mirë. Unë po ecë akoma. Bashkë në art nuk e kam marr akoma. Ja, tentoj ta gjej, po nuk e gjej dot. Akoma nuk e kam gjetë Kolkidën. Atëherë në çfarë formë ishin ato goditjet që më treguat? Në çfarë formë kanë qenë? Si u kanë? Në çfarë formë kanë qenë goditjet? Ato goditjet kanë qenë shumë, kanë qenë diploma. Mbaj mend që kanë qenë diploma liceut, edhe diploma e Akademisë së Arteve. Do kanë qenë identike. Në dy rastet unë jam bërë poligon qitjesh që diploma ime kishte influenca të artit modern, të artit mikroborgjes, etj. Etj. Kupton, por sigurisht në atë periudhë ka qenë shumë të rrezikshme sepse u bën gati që të më prisin faturën për të shkuar në Fierës për të punuar si punëtor në Fierës. Kupton, po mirë, po nuk ndodhi kjo gjë. Kam pasur një fat pasaj banal, një fat normal si të gjithë tjerët që shkuan në përgjithë vendet, në përgjithë qytetet e Shqipërisë për të punuar. Unë çelloj rast për shkak që shkova në Berat për të punuar. Por nuk është se e kam pësuar më shumë se kaq. E kupton, siç e ka pësuar Leo Seko për shkak që ka hyrë në burg, apo siç e ka pësuar Max Velo, apo siç e ka pësuar Edison Gjergo. Nuk e kam pas atë fat të mërshëm. Ai për mua ka qenë një fat i mërshëm, nuk mund ta duroj atë burg. Ndoshta do të kisha hyrë vetes, me të drejtën. Ka qenë persona shumë të fortë ata që e kanë përballuar atë gjë. Po, kjo është e vërtetë. Të flasim pak për pikturën. Ja, u kam bërë edhe piktorëve të tjerë edhe Alio Sekut në një intervistë më përpara. Këtë çështje në lidhje me disformës dhe përmbajtjes në pikturë. Alio tha që janë të pandashme. Ka pasur piktorë të tjerë që i kanë ndarë nga njëri tjetri. Ca kishin më të rëndësishme formën juve? Kjo është ti më bën pyetjen se kush më e rëndësishme, shpirti apo trupi? Që të dyja nuk për mua janë të dyja e shumë të rëndësishme. Problemi është që duhet të gjesh raportin që ekziston midis tyre. Nëse ato i vendosin janë komunikuese, ku komunikojnë shumë mirë, atëherë forma çfarë si përmbajtje dhe përmbajtja çfarë si formë. Po arriti këtë pikë, them që është maksimumi. Ka piktor të preferuar Gazmend Lekën? Sigurisht gjatë gjithë kësaj. Apo modeli? Gjithë kësaj rrugë të gjatë, domthonjë që un kam bërë, sot jam 51 vjeç, e thon. Kam bërë një rrugë shumë të gjatë. Ja, tash i pos pres majën, si e thon. Do në këtë rrugë të gjatë sigurisht që kam pasur personazhe shumë të rëndësishme të cilët të mua më kanë ndihmuar gjatë gjithë kohës. Personazhe të cilët do të qoftë nga historia e botës, qoftë nga historia shqiptare. E thon? Që më kanë ushqyer. Nuk di, ti do emrat e këtyre. Një emër konkret. Po dhe në qofë se nuk ju kujtohet, nuk ka problem. Nuk është përra se së kujtohet, më kujtohet të tërë. Po problemi është se mund të gjeli hatin në njërin. Kja është e gjitha. Po më të vetë të huajt, që nuk në të gjerë. Ja. Nuk duhet të jam fara asë, po kritë asë dhe. Po duhet të them që nuk ka piktor që nuk ka pasur një loj pike referimi në jetë në ti. Nuk ka pasur. Bile sa më shumë që shkon, avancon në mosh, aq më shumë, sepse dieta që për piktorët e huaj këtu, duke qenë një vend i izoluar, njerëzit kanë pasur një lloj fetishi. Mirë, po sot kujtohen edhe shumë piktorë shqiptarë, të cilët me atë dashurinë e tyre të madhe, e kupton, kanë arritur të përçojnë një dashuri edhe ty, një copës nga dashuria e tyre, një copës nga mjeshtria e tyre, edhe një copës nga e vërteta e tyre. Mi po sot e kuptoj, sot arrit të kuptoj, dikur kam qenë më rebel, dikur i prejashtoja, sot arrit t'i perceptoj, edhe se sa më kanë ndihmuar këto personazhe të rëndësishme. Kemi një piktur këtu, afër, e keni akoma në dorë, apo... Unë them që e kam baruar, nuk përëndo të avgjë, ma... Mirë, të bëjë atë pytjen tjetër klasike, që do të thotë kjo piktur, si e shikon nga azi vetë? Unë mendoj kështu që nëse piktura është e ka shenjën e vet tek syri dhe stampohet në sy. Dhe syri e kupton rrit frekuencën e trurit, inteligjencës. Unë mendoj që kur fillon ti dhe e trajton me fjalë, nuk bën gjë tjetër vetëm se do që ta
ta korruptosh pak atë gjë që ti ke bërë. Jo. Sensi më i lartë i pikturës është ajo që të shikohet, të perceptohet, të thithet, e kupton edhe boll, mjafton. Unë e kuptoj që njeriu i cili shikon një pikturë ka nevojë dhe dëgjoj diçka, ha, që ti të thuash edhe gjëra të tjera. Por unë dakord, unë mund të them edhe gjëra të tjera. Mirë po, më ke kapur në një moment shumë keq që unë nuk dua të them më. E kupton? Unë dua që atë gjë që bëj le ta perceptojnë ashtu siç është, secili e merr në mënyrën e tij. Biles, kam shumë qejf që tjetër të thosë çfarë shef. Se çfarë percepton, se çfarë merr. Se si ajo energjia ime e cila është pas syrit atje, se si reflektohet aty dhe se si ai mund të më përcjellë mua. Kjo është e gjitha. Sigurisht kanë është një botë tjetër mendoj, një botë sekrete, një botë e padukshme, një botë okulte, e cila ecën paralele me këtë botë që neve shohim përditë në rrugët tonë, në marrëdhënien me njerëzit, në marrëdhënien me veten tonë, që është gjë më e rëndësishme. Ndoshta është ajo bota që ne kemi poshtë lëkurës. Qofse mund të përcaktojmë. Po jo është. Kjo se e kurioze të qofin qik depo në kumbaj pikturët. Kjo është depoja. Dikur i kam pas mbajtur në koridor dhe në studion kryesore, po nuk mundja do të mos, sepse nga që jam bërë shumë, mundoha që ti sistemoja, këtu. Gjitha. Unë do të flisim pak për studentët, për marrëdhënjet tuaja me brezin e ri të piktorëve. Si janë? Si ju dikur apo më ndryshe? Kuptohet, po të kuptimi ka ndryshuar, po që nuk duhet i përcaktoj më të mirë apo më të këshim. Po... Qartë, unë mirë dhe ishte do pyshe studentët për mua. Unë mendoj që kam një raport shumë mirë me ta. Kam një lidhje shumë të thellë, vertikale, e horizontale. Do më përpiqi me vërtet në leksionet e mija që u bëjmë me studentët që i bëjmë kështë në mënyrë frontale. Do në sigurisht unë përcjell gjithë mentalitetin tim, kulturën time, do më çdo gjë, edhe e ja pa mbetje. Por, sigurisht kjo është një gjë shumë interesante, pa e që është më e thellë dhe më vërtet është raporti që kam e ta në mënyrë personale, kur unë bëj biseda me ta personale. Biles ka momente që unë ndërhyj deri në jetën e tyre më të brendshme, jetën e tyre intime. Dua që të kuptoj, nuk dua që piktura për ta të jetë thjesht një akt zbukurimi, po që tjetë një qeles për të përthyrë vetën e tyre. Tjetë një qeles ku ata të hapin atë derë dhe të kuptojnë vetën e tyre tamam, si me thënë. Sigurisht, unë një vitin baje ta, sepse unë jam profesor i vitit parë, ku ja pikturën dhe teorinë e ngjyrës, por them që kam boll kohë për t'i qëndruar, aq sa mendoj unë. Kështu që kam një raport parajse me ta, nuk është se kam beti. I dua edhe më duan. Dhe nuk besoj që mos më dojnë në njëri, si që dua unë. I dua shumë, edhe më duan shumë. Nuk jenë dhe pak diktator, këshu i rejtë, si qenë? Jam diktator, në sensin që jam më përqenë shumë shkolla klasike, shkolla e disiplinës, shkolla ku ti vjen për të mësuar, për studuar, për qenë serios. Dhe atje pasaj, tek ai lloj serioziteti, ka vënd për të bërë dhe humor, për të bërë dhe shaka, për të bërë edhe biseda shumë të lira. Me njëri tjetër. Nuk jam dakord me një shkollë të lirë, rebele. Do të thonë, rebelizmi ekziston pasaj në shpirtin e artistit. Ai e gjen vetë gjatë rrugës atë gjë. Rebel mund të jetë njëri i cili rebel ka qenë Einstein. Ka qenë shumë rebel me atë gjë që bëri. Ndërkohë që bënte një jetë shumë banale. Jeta e tij ishte fare zakonshme. Dhe të gjithë artistët më dhej, po të marr, do të shohësh që kanë një jetë shumë banale. Ndërsa rebelizmi ka qenë pasaj kripa e tyre. Ka qenë shumë e brendshme, ka qenë shumë e fshehtë, ka qenë shumë e thellë. Unë nuk mendoj që neve duhet të shkatërrojmë shkollën. Biles, unë mendoj, për shembull, sot në Shqipëri ka ardhur koha që shkolla duhet të vendosë një pozicion shumë serioz në metodën e mësimdhënies. Nuk mund të tolerohet më shumë sepse shkatërrim total.
Po me gjithatë ju, brezi juaj e quajtë të vetën paksa disident apo paksa rebel. Nuk ka ndonjë element prapë rebel që të dali për te kornizave të kohës? Edhe pse tani jemi më të lirë se dikur. Për mua, raportet mbeten po njësoj. Gati-gati është një të gjë. Tek ne ka student që janë shumë talentuar, ka student me diokër, ka dhe student që nuk e vlejnë të vazhdojnë shkollën, për mua. Dhe një pjesë e tyre, ke këta student që janë shumë të mirë, dhe këtën, ka të cilët duhet, student të tyre të cilët duhet të thyjnë normat. Mi po, është tjetë lloj thyrje nga e që kemi për neve dikur. Dhe këtën, është, si me thënë, nuk është kaq frontale, është më e brendshme, është më esenciale, është më e plotë. Mi po ti, në qofë se je një pedagog i klasit parë, ti e kupton edhe di të amortizosh, dhe unë gjithë problemin. Di të japësh përgjigje, di të bashkëveprosh me të, di të bashkëpunosh, di të bashkëbisedosh, edhe di të japësh gjithë problemin. Dhe nga një disident, në thonjza, ai kthehet në një personazh shumë normal, sepse ti ke plotësuar kërkesën fillestare dhe fundore të ti. Që prej kohës së shkollës, deri tani, më thatë që ato hallet e atëhershme i keni haruar. Ka qenë periudhë e shkëlqyer kjo? Cila kjo? Kjo tash? Kjo tash që ju ka bërë të haroni ndoshta dhe ato? Duken të largëta? Ato janë vërtet largëta, po unë nuk i kam haruar. Unë i kujtoj, sepse mund të kujtojmë nga fotografitë, asaj periudhe. Mund të kujtojmë nga shkrimet, unë shkruaj shumë. Mbaj ditar personal. Kujtohet nga miqtë e mi, kur bisedojmë në bisedat tona, kur takohemi që pim kafe e darkës, mbasi kemi punuar. Por nuk është se e harroj asnjëherë. Kjo periudhë nuk është se është e shkëlqyer në pikpamje. Unë mendoj që jeta ka të njëjtin cilësi, si në diktaturë dhe si në demokraci. Kur është e thellë dhe vertikale, kur është horizontale, ka ndryshim shumë të madh. Sigurisht që diktatura dhe demokracia ka një ndryshim shumë madh. Vertikalisht nuk kanë asnjë ndryshim, është një gjë. Për artistin, për shpirtin e artistit, ose për shpirtin e njeriu tamam. Ne ju falenderojmë që ishit mysafir në Almanak, edhe punë të mbar. Faleminderit, edhe unë ju falenderoj juve që erdhët.